Si libre, unë kam përmend shpesh herë. Mobili kena me veti, ndoshta çellon edhe dikush për ju në mëxhlisë, sigurisht duke ndejt. Nëse dikush ju dërgon të një mesazh në mobilin e juve, a? Edhe ju vjen ajo zilja. A me dikush për juve? Kështu, i sinqerisht jam duke pyetur, hajt bëni pak më sinqert. Nëse vjen dhe një mesazh, edhe cingron, a me dikush për juve pa e hap? Me mbaru derzi edhe mos me qenë. Jam e mbindur se s'ka shapën dikush për juve me pas këtë, a, këto ndjenja. Bile, tenton mi njerë me qenë. Si do qofta, nësë është në pyqje, dhe një e dashër mja qunë. Po nuk e zgata 5 sekunda. Allah që do të më ngjesë mesajën, hape be librin be, knatësibe, djetartë nuk ngopën mas Kuranit. A e dini ta, nuk ngopën, sikur se njëri cili është unë, s'ka angëm me javë të tërë, që ashtu djetartë mas libit Kuranit, të ndit e në lezonë, a di pse, me orë të tëra. Pasuri o fesar, ne nuk ja dimi vlerën, ja kina këthi shpinën Kuranit. Andaj për nga mire Allah, para 1400 vetë është ankum. Këta sot që ka ne për e përjetojme. O kale rësul, ja rabbi, inë kaumit të khadhul Kuranit me gjura. është ankum për nga mire Allah, o zot, pop të jenë, e ka marë Kuranit pas shpine. Nuk e përfil, nuk e lezon, nuk e analizon, nuk e shfleton. A, na për rafta, na u kanë mik. Mobilin e pastrojna me palon. Ja blinat, si i thunë ata, që shpithoni edhe një mbulis. Foli, pse? Mos gërvishën. Kuranit e kimnume në i folive. A, parfimos për një shka jobre. Qërë kjo, s'ka dit. A, ma ka dit me tregu që të arsen, se dukit Kuranit. A, andaj, mos flasmi për librin Allah, kemi tregu ligjerata dhe ligjerata. Ajetet e shumëta, hadithet e shumëta, mjafton se Kurani do të ngreje, ka më në dhoni edhe progres të lartë, këna më kohë njështë matë përparumë, matë avancumë, nëse jetojmë dhe punojmë edhe analizojmë Kuranin, në të kundërtën, këna me metë bishti i fundi karavon.